Cigal Prishtina kryeson edhe top 5-shën me më së shumti blokada në një ndeshje, pasi që me 8 vjetor Kaltër e Bardhët shpërndan 10 banane të nxehta. Pozitat 2, 3 dhe 4 me nga 7 blokada në një ndeshje i ndajnë Ponte Prizrenin ndaj Lipjanit me 4 vjetor, Lipjani që këtë shifër arriti ndaj Feroniklit me 7 vjetor dhe sërish Ponte ndaj Lipjanit, por këteher me 25 janar 2020. Listën e përmbyll Lipjani me 6 blokada ndaj Cigal Prishtinës në duelin e 4 vjetorit.